Përshëndetje, unë jam Klita Tani dhe sot do flasim për hipermobilitetin. Çfarë është hipermobiliteti, llojet e hipermobilitetit dhe testet që mund të kryeni që të vlerësoni nëse pacienti juaj ka hipermobilitet ose jo. Hipermobiliteti në të vërtet është zmadhimi i lëvizjes së artikulacionit mbi normën e caktuar. Dhe normën e caktuar e dim nga romi artikular, range of motion pasiv dhe aktiv, të cilën e keni te goniometria si leksion, për çdo artikulacion veç e veç. Nëse keni zmadhim të një nga artikulacioni ose të gjithë lëvizshmërisë mbi normën e caktuar, atëherë quhet hipermobilitet. Në të vërtetë mbani mend nuk është sëmundje, është thjesht një informacion karakteristik për artikulacionin. Dhe shpjegojmë në një vërtet dhe kualitetin e indeve, sepse duke shpjeguar dhe llojet e hipermobilitetit do kuptoni që varet arsyeja pse pacienti është hipermobil. Mund të shfaqet në gjymtyrët e sipër dhe pjesën e sipërme të trungut dhe të ekstremitete, por mund të jetë e shfaqur dhe tek ekstremitetet e poshtme, varet shumë nga pacienti juaj. Kualiteti i indeve. Pse duam të marrim informacion mbi kualitetin e indeve? Sepse kualiteti i indeve ndikon në stabilitetin biomekanik të vetë aparatit lokomotor. Në thotë që nëse ju keni inde elastike, të cilët nuk kanë shumë stabilitet, atëherë dhe artikulacioni është më shumë i prirur për të pasur dëmtime. Kështu që duke pasur një pacient hipermobil ose në një artikulacion të veçantë keni hipermobilitet, do thotë që ju duhet të forconi më shumë indet rreth e përqara të artikulacionit, në këtë rast muskujt, që ai artikulacioni të jetë i stabil dhe mos të dyshoni ose të ketë rrezik për dëmtim të vetë artikulacionit ose të tendinave ose të ligamenteve rreth e përqara të artikulacionit. Kështu që kualiteti i indeve është shumë i rëndësishëm që ne të japim informacion nëse duhet të forcojmë ato muskujt ose jo më shumë. Gjithashtu, kontribuon në mbrojtjen e artikulacioneve kundër mbi ngarkesës, që do thotë nëse një artikulacion ka kualitet të indeve të mirë, muskulatura, ligamentet, tendinat janë të forcuara, atëherë çfarë do lloj mbi ngarkese artikulacioni nuk dëmtohet, por është i fortë që të mbajë çfarë lloj ngarkese. Nëse kualiteti i indeve nuk është i mirë dhe artikulacioni është hipermobil, atëherë mund të keni mundësi për dëmtim. Dhe automatikisht nëse kualiteti i indeve nuk është i mirë, atëherë kjo mund të ndikojë në mënyrë indirekte në zhvillimin e dhimbjeve dhe në problemeve muskuloskeletike. Kështu që ky informacion na jep informacionin nëse pacienti juaj vjen me dhimbje artikulare ose dhimbje muskulare, që në këtë zonë duke bërë testimet specifike, hipermobiliteti ose testime të tjera, vlerësoni nëse ky kualiteti i indeve ka shkaktuar këtë dëmtim që pacienti ju ka momentalisht. Llojet e hipermobilitetit janë 4 në të vërtetë të përgjithshme. Të marrim të parin. Mund të keni hipermobilitet lokal patologjik, që do thotë keni hipermobilitet vetëm një artikulacion ose një ekstremitet. Kjo mund të ndodhi për arsye të një dëmtimi të atij artikulacioni ose të atij ekstremiteti dhe në një farë mënyre ka ndodhur si mekanizëm kompensues të një lëvizje tjetër që është e shkurtuar. Për shembull, nëse pacienti juaj ka ndodhur ndonjë dëmtim tek artikulacioni të ekstremiteti sipër, mund të keni hiperekstension të brylit, ose mund të keni lëvizje më të madhe të kyçit, ose mund të ndodhi që nëse keni kufizim të fleksionit, atëherë ekstensioni i fleksionit dorsal i kyçit mund të jetë më i madh, mund të ndodhi edhe kjo gjë. Kur ekziston kufizimi i një grup muskujve, atëherë antagonistët e tyre mund të jenë me kualitet indeve më të zgjatur dhe lëvizja e kundërt është më e madhe se sa norma. Mund të jetë hipermobilitet si simptome sëmundjeve neurologjike, nëse keni pareza periferike, nëse keni patologji të cerebelumit të trurit vogël, atëherë një nga simptomat kryesorë mund të jetë dhe hipermobiliteti i artikulacioneve. Kështu që keni parasysh dhe këtë gjë. Mund të kemi hipermobilitet konstitucional, që në të vërtetë ky hipermobilitet është gjithmonë i bashkuar dhe me hipotoni muskulare, që në një farë mënyrë jep informacionin që ky hipermobiliteti mund të ketë ndodhur për arsye sepse muskujt janë të dobësuar dhe hipotonik. Është më i shpeshtë i dukshëm tek femrat, por nuk është e ndarë që femrat e kanë dhe meshkujt nuk e kanë, dhe është i përgjithshëm. Mund të jetë më shumë të ekstremitetet sipërme, mund të jetë më shumë të ekstremitetet poshtë, nuk është në një artikulacion të posaçëm, por është i përgjithshëm. Dhe e fundit keni elasticitet e ligamenteve, do thotë që vjen si pasojë instabilitetit të artikulacionit, do thotë që ligamentet kanë kualitet të dobët, i cili shkakton hipermobilitet në atë artikulacion. Kështu që këto janë 4 llojet e hipermobilitetit ose etiologjia pse keni hipermobilitet në një farë mënyre.
Dhe mënyra si ekzaminoni, janë disa artikulacione dhe regione specifike që ekzaminoni për hipermobilitet, sepse jo të gjitha kanë hipermobilitet, dhe neve ekzaminojmë sipas SACHSE, që janë 3 gradat hipermobilitetit, është lëvizshmëri A-ja, lëvizshmëri normale, hipermobilitet i lehtë B-ja dhe C-ja, hipermobilitet i dukshëm. Në disa artikulacione dhe regione e keni me grada fikse, kurse në disa regione e keni më shumë me lëvizje për të parë nëse keni hipermobilitet të madh ose jo. Nëse fillojmë me lëvizje, testi i parë është testi rrotullimit të kokës. Neve e dim shumë mirë që kur rrotullohet koka, pak a shumë duhet të dini që mjekra duhet të jetë në të njëjtën nivel me supin. Lëvizja do thot nga pozicioni neutral në rrotullim maksimal duhet të jetë 90 gradë. 90 gradë është lëvizja normale. Nëse 80 gradë është lëvizja normale. B-ja, hipermobiliteti i lehtë është nëse është 90 gradë, dhe C-ja është nëse keni mbi 90 gradë lëvizje, atëherë rrotullim, e shikoni dhe këtu që mund ta bëni dhe ju në formë pasive, atëherë konsiderohet hipermobilitet i madh. Që nga 80 deri në 90 gradë dhe gjithmonë vlerësoni dhe rrotullimin në anës djathtë dhe rrotullimin e kokës në anën e majtë, sepse mund të ndodhi që një lëvizje mund të jetë më e madhe se sa tjetra. Testi tjetër quhet testi i shallit, do thotë që pacienti vendos dorën e vet mbrapa duke kapur shtyllën kurizore, juve do vlerësoni ku ndodhet bryli, që bryli për normën, bryli duhet të jetë në të njëjtën linjë me fytyrën. Nëse bryli lëviz më në ana e kundërt e krahut, do thotë që keni hipermobilitet të lehtë dhe të madh. Dhe në të njëjtën kohë do vlerësoni ku kapin gishtat. Nëse kapin shtyllën kurizore jeni në normë, nëse e kalojnë shtyllën kurizore dhe afrojnë te skapula tjetër, atëherë skapulën tjetër, atëherë jeni në hipermobilitet të këtij artikulacioni dhe ekstremiteti të pacientit dhe gjithmonë testoni të dy anët. Testi kryqëzimit të krahëve, testimi është i tillë që pacienti vendos krahat dhe i kryqëzon dhe juve do vlerësoni kjo dora ku shkon. Norma është që gishti i tretë të preki angulus superior skapule, sepse këtu duke pasur abduksion të skapulës, angulus superior ka vajtur pak më poshtë. Kështu, nëse pëllëmba ose gishtat kapin gjysmën e skapulës, është hipermobiliteti i lehtë, dhe nëse gjithë krahu ose dora kap gjithë skapulën, atëherë është hipermobilitet i madh. Dhe gjithmonë vlerësoni anën e majtë me anën djathtë dhe do vëzhgoni gjithmonë që dora e djathtë me dorën e majtë nuk kanë të njëjtën lëvizje simetrike. Testi kapjes së dorave mbrapa është testi e bën në të dy anët dhe gjithmonë të gjithë pacientët shikoni që ana e djathtë me anën e majtë kanë diferenca shumë të mëdha. Norma është që dy gishtat e tretë të prekin njëri tjetrin. Nëse gishtat përkojnë si për njëri tjetër, atëherë është hipermobilitet i lehtë, dhe nëse gjithë pëllëmba ka pëllëmbën tjetër, atëherë është hipermobilitet i madh. Pastaj kemi testin e ekstensionit të bryllëve. Mënyra si bëhet ky testimi është i tillë. Pacienti vendos pëllëmbët dhe bryllat i kap me parakrahët i mbështet me njëri tjetrin dhe gjatë kohës që bën ekstension vëzhgon deri momentin që mos të largohen bryllat nga njëri tjetri. Norma është që gjatë kohës që pacienti bën ekstension, këndi i fleksionit ose i ekstensionit, këndi këtu është 110 gradë. Nëse kalojnë 110 gradëshin, atëherë është hipermobilitet i bryllëve, domethënë artikulacionit të bryllit. Më pas kemi testin e shtrëngimit të duarve. Pacienti vendos duart, i shtrëngon me njëra tjetrën dhe bën në këtë pozicion si është, thjesht i shtyn duart në drejtim kaudal, për të parë se sa mundet të qëndrojnë të bashkuara duart me njëra tjetrën. Norma është që logjikisht këtu duhet të jetë 90 gradë këndi midis pjesës dozare të dorës dhe parakrahut. Nëse ju veçoni më poshtë, pa i hapur pëllëmbat nga njëri tjetri dhe këtu këndi shtohet më shumë se 90 gradë, 80-90 gradë dhe më shumë, zvogëlohet, më falni, sepse këndi zvogëlohet këtu. Më pak se 80 gradë, atëherë keni hipermobilitet të kyçeve të duarve. Norma është që të jetë pothuajse në horizontale. Ka njerëz që i çojnë dhe më poshtë dhe më poshtë pa i hapur pëllëmbat me njëra tjetrën. Nëse i hapen pëllëmbat, atëherë testimi ka përfunduar. Gjithmonë pëllëmbat duhet të jenë të bashkuara me njëra tjetrën dhe shifet këndi midis pjesës dorsale të dorës dhe pjesës së parakrahut. Testi tjetër është testi i shtrëngimit të gishtave dhe juve vëzhgoni duke pasur gishtat të mbyllur me njëri tjetrin gjithmonë, se sa i aftë është pacientit të largojë pëllëmbat nga njëra tjetra. Nëse juve i hapni gishtat, atëherë mundeni maksimalisht, por normalja është që nëse pacienti juaj ka të mbyllura gishtat, nuk ndodh këndi midis dy pëllëmbave, këtu duhet jetë afër 80 gradëshit.
Nëse pacienti juaj bën si në rastin tim për shembull, që bën ekstension më të madh pa e hapur gishtat dhe këndi midis pëllëmbave shkon më shumë se 80 gradë, atëherë keni hipermobilitet të artikulacionit metakarpofalangeal. Ky testimi i shtregimit të gishtave është për artikulacionin metakarpofalangeal. Testi i përkuljes para, këtë testimin e kemi bërë te vlerësimi shtyllës kurrizore, nëse mbani mend. Pacienti përkulet para dhe juve vlerësoni në një farë mënyre gjithë lëvizshmërinë nga artikulacioni koksofemoral, nga regioni lombal, torakal dhe cervikal. Pacienti përkulet para dhe juve vlerësoni lëvizshmërinë e gjithë shtyllës kurrizore dhe koksofemoralit. Norma është që gishti i tretë i pacientit duhet kapi tokën. Më pas, normalisht këtu e keni të ndarë se si mund të jetë hipermobiliteti. Norma është që pacienti kap me gishtin e tretë tokën. Hipermobiliteti i lehtë është kur të gjithë gishtat shkojnë në dysheme, kurse hipermobilitet i madh është kur gjithë pëllëmba prek dyshemen. Kështu që A-ja, B-ja dhe C-ja sipas pacientit. Testi i fleksionit lateral ose laterofleksionit, kur ta bëjmë dhe praktikisht do kuptoni dhe më mirë, pacienti normalisht kryen laterofleksion. Ky është testimi. Por këto pikat këtu që shikoni janë plumçja. Vendosni një plumçe, fillimin e plumçes te aksila e kundërt nga laterofleksioni. Norma është që kjo plumçja duhet të vijë midis dy këmbëve, në një farë mënyrë ku është këtu gërma A. Më thënë, plumçja nuk duhet të kalojë vithet. Nëse plumçja largohet dhe shkon te gjysma e vithes së këmbës së kundërt, atëherë është hipermobiliteti i lehtë, këtu ku është B-ja. Nëse plumçja kalon totalisht fare nga anën tjetër, e kalon këmbën e kundërt, ose këmbën nga shkon laterofleksioni, për shembull në këmbën e djathtë të pacientit në këtë rast, atëherë quhet hipermobilitet i madh. Gjithmonë testoni dhe anën e kundërt dhe shikoni lëvizshmërinë. Nëse pacienti juaj vjen me dëmtime me dhimbje të mesit ose të regionit lombar, dhe ju dhe bëni testimin laterofleksionit, do shikoni që një anë laterofleksioni është më e madhe se ana anën tjetër. Dhe me plumçe e kuptoni realisht në cilën zonë mund të keni hipermobilitet ose jo. Testi i uljes te femrat është test për të vlerësuar hipermobilitetin të artikulacionit të gjurit dhe në të njëjtën kohë dhe te kavilja. Pacienti ulet, si e shikoni këtu testimin, dhe norma është që pjesa e vitheve duhet të vinë në të njëjtën linjë me femrat. Në këtë rast për shembull pacienti ka pak hipermobilitet. Nëse linja e vitheve vjen në mesin e femrave, atëherë është hipermobilitet i lehtë ose në mesin e shputës. Atëherë është hipermobilitet i lehtë. Nëse pacienti ulet fare në dysheme ose në tokë, atëherë është hipermobilitet i madh për gjunjt. Dhe testimi i fundit është hiperekstensioni i gjunjve. Ky është testim shumë i rëndësishëm gjithmonë kur doni të bëni testimin e stabilitetit të gjurit, në të vërtetë për të parë nëse pacienti ka hiperekstension ose jo dhe si janë ligamentet e artikulacionit të gjurit. Në këtë rast juve shikoni se si vlerësohet, fiksohet pjesa e kofshës dhe ajo që bëni është të ngrini në ekstension më të madh pjesën e kërcirit dhe vlerësoni se sa është norma e ekstensionit. Norma është 0 gradë, ekstensioni është 0 gradë te gjuri, nuk duhet të ketë më shumë gradë. Hipermobiliteti i lehtë ose themi brenda normës mund të jetë minus 10 gradë të romit artikular, hiperekstension. Nëse keni mbi 10 gradë të ekstensionit, afër 20 gradë, atëherë është hipermobilitet i madh. Do thotë që keni dëmtim shumë të madh, jo dëmtim, por keni laksicitet shumë të madh të indeve rreth e përqar artikulacionit. Kualiteti i indeve është shumë i dobët, që duhet jap informacion që në atë zonë duhet të forconi më shumë muskujt që artikulacioni të fillojë të stabilizohet më tepër, sepse gjuri është artikulacioni që ndodhin dëmtimet më të shumta. Dhe ky është testimi i fundit dhe pak a shumë e kuptuat që me të gjitha lëvizjet nga koka deri te regioni tek ekstremitetet e poshtme keni disa zona tipike për të parë ku keni hipermobilitet ose jo. Gjithmonë i testoni të dy ekstremitetet, jo vetëm njërin, dorën e djathtë, dorën e majt, këmbën e djathtë, këmbën e majt, për të parë diferencën sepse njerëzit nuk janë simetrik. Gjithmonë ekziston asimetria midis anës majt dhe anës së djathtë. Kështu që me këtë slajd e mbyllim leksionin. Shikoni dhe vlerësimet dhe videot praktike për të parë realisht të gjitha testet. Shkoni dhe shkarkoni leksionin sepse aty i keni të shpjeguar të gjitha pozicionet dhe gradat për secilin pozicion. Dhe ju faleminderit shumë për vëmendjen, shihemi te leksioni i ardhshëm.